Në fakt, Breçani, do doja të merja një opinion tuaj në fillestar, më pas edhe për të zbërthyer edhe së bashku me gjitha dënat që ka, që disponon Glidona nga dosja. Fation Murati njihet si një personazh i strukturave kriminale kryesisht në Itali. Tani, pikpyetja e madhe që mund të ngrihet edhe gjatë ditës së sotme apo edhe në vazhdim është si ka mundësi, ose më sakt, duke qenë se ju keni qenë drejtues i policisë së shtetit, cila është marrëdhënia që ka shteti italian me shtetin shqiptar në raport të ekstradimeve të mundshme? Çdo person që është me vendim gjykate i dënuar në një vend tjetër, kanë marrëdhënie dy palësh për gjithë këta persona që shpallën në kërkim. Dhe në çdo rast nuk di që do të rrijë një person që është i dënuar në Itali apo një vend tjetër që të rrijë qetë në vendin e tij dhe të vazhdojë aktivitetin e tij kriminal. Kjo është një marrëveshje që po cenon nga njëna palë, cenohet edhe nga pala tjetër. Pra personi në fjalë nëse ka qenë heqim pjesën kontingjent nga pjesa i dënuar. Nëse ka qenë i dënuar, ai do të jetë në kërkim gjithmonë edhe në ka pasur masa sigurimi, katër masa sigurimi. Kur ka edhe masa sigurimi, aq më tepër ai do të jetë gjithmonë në ndjekje nga forcat e policisë. Duhet domosdoshmërisht të ketë një mas, po themi nga Interpoli, një kërkesë nga Interpoli, në mënyrë që të jetë i monitoruar edhe këtu në vendin shqiptar. Jo, nëse është kontingjent, ne ti ndajmë raporte se çka kërkohet nga Interpoli dhe çka janë marrëdhëniet kur një person është në kërkim, kur një person ka një mas sigurie me arrest apo çdo qoftë. Kurse kur një person është kontingjent dhe nga verifikimi dhe nga informacionet që regjistrohen në sistemet e ndryshme në sistemin që ka në përdorim policia e shtetit, atër informacionet janë që ky person kryen aktivitet dhe është aktiv për një fush të lëndëve narkotike apo për vrasje, atër policia e shtetit ka detyrim ligjor që ta marrë në ndjekje, ta marrë në kontroll për të parandaluar që mos të ketë më mos të kryet këto aktivitete kriminale. Si parandaluohet, si mbahet në kontroll dhe mënyra tjera policia e din, por për mendimin tim nuk janë përdorur gjitha masat parandaluese për të frenuar aktivitetin kriminal të fationit apo të pamundësi tjetër. Për pamundësi, mos pasi vullneti. Nëse i bëj një analizë veprimeve dhe aktivitetit kriminal të shtrirë në vitet e fationit dhe të pjesëtarëve të tjerë të grupit, është mungesë vullneti dhe jo mungesë paaftësie, se në policinë e shtetit ka njerëz të përkushtuar, ka njerëz specialistë, ka njerëz që dinë metodën për hetimin dhe parandalimin e aktivitetit kriminal. Nuk mungojnë edhe gjitha asetet që shkojnë në finalizimin për parandalimin, për arrestimin, për marrjen në kontroll. Janë disa procedura, nëse për një X person ka informacion të rrugë operative, është e dokumentuar që ky po merret me aktivitet kriminal dhe nuk mundet të dokumentuar. Ka një sket, po themi, policia ka një sket të këtij personi. Ka skema dhe gjithmonë ne kemi hap dosje për këta persona. Dhe një gjithmonë ka qenë një oficer që e mban zërin e oficeri policisë gjyqësore, që hap procedim penal për këtë person dhe janë dosje qësja që i qurë mjeve, dyzja, dhe aty janë të dërum të hedhin informacion sa kontrolu kërën. Lokale që frekuentojnë këta persona, me qëfar lidhjesh, me korren, mjetet që kanë përdërim, dhe kontrolët, dhe gjithmonë këta persona, ne jemë munduar, jo gjithmonë që kemë arritë, bëjmë më të mirë kërë kemë qenë punë, po kemë pas detyrim gjdo javë, gjdo dy javë, gjdo një mujë me raportu për këta persona, për këtë grupë për kriminalë, se ku janë, se jo gjithmonë, ne e dimë që janë kontingjent, dhe jo gjithmonë është kontingjent dhe ka për arrestë, janë prova që të të arrestësh dhe mrapat e vendosin gjykata për mëllim tim, këta nuk ka qenë vullneti i policisë shtetit, dhe më gjatë du t'i analizojnë ata që i kam rëty për t'i analizuar pëse këtë grupe kriminale nuk po frenojnë aktivitetin e tyre, nuk po bëhet e mund dhe pandalimi i aktivitetin e tyre, për po arrinë në një pikë që grupe të rivale po luftojnë një me tjetën, pa friken e policisë shtetit, pa friken e askujt, dhe po morën një jetë të ropsht pa fajshëm, dhe po bëhet këtë vendi pa sigurit. Kjo është pjesa më e trisht, pavarësisht se doja zgjerojmë diskutimin.